Mirë, Teodor, si është situata në Shkodër, kush janë problematika që janë shfaqur gjatë ditës së sotme dhe mbrëmjes së djeshme? Mirëmëngjes, sërish Esmeralda. Dua të thënë që gjatë 24 orëve të fundit i gjithë qarku i Shkodrës ka qenë i përfshirë nga rreshtja intensive të shiut, duke shkaktuar edhe problemet e para në bashkinë e Shkodrës. Dua të thënë që problematik shumë e madhe është paraqitur situata në rrugën që lidh fshatin mes me urën e shtret, ku si pasojë e rrëshitjeve të dheut dhe gurve në rrugë, aktualisht në momentet që flasim rruga është e bllokuar dhe nuk mund të kalojë asnjë automjet në drejtim të zonës së Dugagjinit që kalon në atë rrugë. Nga drejtoria në bashkinë e Shkodrës po bëhet e mundur që të ndërhyet në këtë aks rrugor për të bërë të mundur sërish aksesimin dhe kalimin normalisht të mjeteve. Ndërsa në të gjithë qarkun mund të themi ka pasur problematik sa i takon rrëshitjeve të dheut dhe të gurve në rrugë, kryesisht kanë qenë ato rrugë rurale në të gjitha bashkitë dhe kryesisht në bashkitë periferike si ajo e Fusharcit dhe ajo e Pukës, ku në zonat që lidhin fshatat nëpërmjet këtyre qyteteve ka pasur problematik siç e thash me rrëshitjen e gurëve. Gjithashtu problematik që është shfaqur është ajo e mungesës së energjisë elektrike, ku në të gjithë qarkun e Shkodrës në intervalet të caktuar si pasojë e erës së fortë dhe të rreshjeve të shiut ka pas ndërprerje të energjisë elektrike. Madje edhe në momentet që flasim në disa fidra të caktuar, të paktën sipas lajmërimit të OSHE-s, ka vjen që të ketë problematik me furnizimin me energji elektrike. Nga komunikimi që kemi pasur me drejtuesit e OSHE në Shkodër, po bëhet mundur dhe të gjithë ekipet e tyre janë në terren për të rikthyer energji në këto zona. Kjo, ndërsa se takon të dhënave në Kaskadë Esmeralda, dua të thënë që ka pasur një shtim të ndjeshëm të prurjeve në 24 orë të fundit në të gjithë Kaskadën e Lumrit Drin, ndërsa zyrtarisht kemi mundur që të mësojmë që nga hidrocentrali Vau të Des ditën e djeshme ka nisur shkarkimet e komanduara me rreth 200 m3 ujë në sekond.